Jam shumë emocionuar. Ne me të dashura motra dhe shoqe jemi gjysma e shoqërisë dhe pak të gjysmën e shoqërisë nuk mund të eci përpara vendi. Dhe Partia Socialiste është e vetmja forcë politike që beson në forcën tonë dhe beson fort jo me fjalë, po me vepra, sepse bëri të mundur që në parlamentin ton të ketë një kuotë për fajësimi të domosdoshme nga gratë dhe vajzat, që në qeverin e Partisë Socialiste, që është e jashtëzakonshme, ka kaj shumë gra ministre që nuk ka në rajon, ndoshta dhe në Evropë, që ka ndërmarë gjithë ato politika lehtësuese për vajzat dhe gratë që duan të futen në tregun e punës, të krijojnë pavarësinë e tyre ekonomike që është numër njëshi për të qenë me dinjitet dhe për t'i dhënë fund gjithë atyre shfaqjeve të shëmtuara që ndodhin her pas herë në shoqërinë tonë. Është kjo forcë politike që beson fort në misionin e veçantë që ka gruaja si ripërtrice e jetës dhe jo me fjalë, po me vepra ka kontribuar që të shtohet numri i lindjeve në Shqipëri në mënyrë që kombi ynë mos të plaket kur, të jetë një komb i ri, plot dinamizëm. Juftoj të gjithave të bëjmë të pamundurën që të dalim të gjithë në votime dhe të votojmë për Partinë Socialiste, se votojmë për të ardhmen tonë, të familjes tonë dhe të fëmijëve tanë. Faleminderit.